Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Ja si të eliminoni variqet njëre për gjithmonë duke përdorur këtë recet në kushte shtëpie. Venet e zgjeruara janë një problem i zakonshëm vaskular që prekin si meshkujt ashtu dhe femrat, por pjesa më e madhe e femrave mbas të 50-tave vuajnë më shumë nga ky problem. Përveç se është një problem estetik, venat e zgjeruara mund të jenë të dhimbshme gjithashtu dhe të krijojnë komplikacione në qarkullimin e gjakut. Kjo gjendje nuk duhet të neglizhohet kurrë, pasi që tregon edhe rrezikun e qarkullimit të dobët, një presion që është kompromentuar dhe kështu venat fillojnë edhe zgjerohen dhe mund të krijojnë shqetësime nga më të ndryshmet për shëndetin tuaj. Megjithatë, nëse doni të shmangni këtë problem, në këtë video sipas Brightside do ju ofrojmë disa nga mënyrat më të mira, të cilat janë efektive në lehtësimin e venave të zgjeruara. Hudhra. Dihet se hudhra është mjaft e mirë për shëndetin pasi që lufton sëmundjet të ndryshme dhe inflamacionin dhe venat e zgjeruara nga qarkullimi i dobët i gjakut. Kështu që hudhrat mund të bëhen një krem mjaft efektiv. Për të bërë këtë, merrni një thelpi hudhër e shtypni dhe e përzieni me alkool. Bëni masazh në zonat të prekura nga zgjerimi i venave në këmbë me këtë krem 4 herë në javë. Aloe vera gjithashtu është një tjetër produkt ideal për shëndetin tuaj. E njohur për efektet e saj mjaft të mira në shëndetin e venave, mund të jetë një zgjidhje përkatëse me shumë përfitime në dobi të trupit tuaj. Kështu që, përpiquni ta keni pjesë të recetave tuaja, duke ditur dhe vlera dhe përfitimet e tyre. E njohur për efektet e saj të mira terapeutike, aloe vera është një recetë tradicionale që largon dhimbjet e shkaktuara nga venat e zgjeruara. Për rezultate më të mira, aplikoni gjelin aloe verës në zonën e prekur, duke bërë masazhe të lehta gjatë gjithë ditës. Duke përdorur një blender, përzieni gjelin aloe vera u thullmollë dhe karrot. I përzieni mirë, derisa të përfitoni një masë të njëtrajshme. Masën e përfituar e aplikoni direkt në këmbët tuaja dhe mbani gjatë gjithë natës. Kështu, duke aplikuar vazhdimisht në venat tuaja, do ta keni më të lehtë të trajtoni venat e zgjeruara dhe të sillni lehtësime të duhura për këmbët tuaja. Shumë persona gjithmonë më shumë po përballen me venat e zgjeruara dhe ndjenjë të këmbëve në saj të orareve të punës në periudha të gjata që kërkojnë edhe qëndrimin pa lëvizur, sidomos në këmbë që fillojnë edhe zgjerohen venat dhe krijojnë gjithashtu edhe rezistencë ndaj produkteve të ndryshme. Ndaj duhet të tregoheni më të vëmendshëm ndaj ndryshimeve që zgjidhni të bëni. Në fazën fillestare ka mënyra për të zvogëluar ashpërsinë e simptomave dhe për të parandaluar përparimin e venave dhe variçeve. Shumica këtyre metodave mund të përdore në kushte shtëpie. Ashtu si çdo problem tjetër shëndetësor, venat e zgjeruara mund të trajtohen si duhet. Këto janë metodat më të zakonshme efektive sipas Brightside që ndihmojnë në përmirësimin e venave dhe variçeve. Ngritja lart e këmbëve është një teknikë shumë e mirë e cila mund të lehtësojë venat e këmbëve tuaja dhe të sjellë gjithashtu rezultate më të mira. Ngritja lart e këmbëve mund të lehtësojë në mënyrë dramatike simptomat e venave dhe variçeve dhe ëndjeve në këmbë nëse jeni në fazën e tyre të hershme. Për të qenë efektiv duhet të ngrini këmbët mbi nivelin e zemrës suaj. Mundohuni të mbani këmbët në këtë pozicion për të paktën 20 minuta, 3 ose 4 herë në ditë. Provoni të lexoni një libër ose të shikoni televizor në mënyrë që të mos e kuptoni kohën që po ikën shpejt. Çorapet ngjeshëse gjithashtu janë një mundësi shumë e mirë për të lehtësuar venat dhe variqet. Mbajtja e çorapeve mbështetëse elastike gjatë ditës mund të jetë dobishme për çdo trajtim në shtëpi. Nëse ndjeni këtu siklete në këmbët tuaja, provoni të mbani çorape të posaçme për venat që mund t'i blini në farmaci. Këto çorape elastike ngjeshin venat dhe ngadalësojnë gjithashtu rrjedhjen e gjakut prapa. Ato i ngjeshin këmbët tuaja më fort se çorapet e zakonshme, por ato ndihmojnë që venat dhe muskujt të bëjnë lëvizje në mënyrë efikase për të liruar kështu edhe ndryshimet në kapilarët tuaj. Venat kanë treguar se këto lloj çorapesh mund të mbajnë në kontroll me produkte të duhura, të zvogëlojnë gjithashtu dhe ëndjen. Njerëzit që ullëtojnë shumë janë në këmbë gjatë gjithë ditës ose qëndrojnë ulur në një tavolinë të zakonshme, mund të blejnë këto kompresa ose çorape për të ulur ëndjen dhe shqetësimet e këmbëve të tyre.
Mbështetja dietike dhe kontroli peshës gjithashtu mund të jenë një arsye e mirë për të përmirësuar venat. Ashtu si stërvitja e rregullt edhe dieta ushqimore është përgjigja më e mirë kundër këtyre problemeve shëndetësore. Një trup që është i shëndetshëm në brëndësi do të duket i shëndetshëm edhe nga jashtë. Përfshin këtu ushqime që përmbajnë vitaminën C, vitaminën E, të cilat janë burime të mëdha të antioksidantëve për trupin tuaj. Vitamina C është e nevojshme për prodhimin e kolagjenit e elastinës për të mbajtur venat tuaja më të forta. Vitamina E mbën që venat të duken më pak si meri manga. Mos harroni se ushqimet e pasur me fibër ju ndihmojnë në parandalimin e kapslokut dhe zvogëlojnë presionin tuaj. Konsumoni më shumë ushqime si tërshëra, farat e linit, fasulet, mollë dhe ushqimet me drithra të plota. Pesha stes nuk qon në shfaqjen e venave dhe variqeve. Me gjitha të zakone dhe faktorë të ndryshë mund të ndikojnë edhe në rritjen e problemeve tuaja. Mjekimet bimore gjithashtu mund t'jeni një mbrojtje shumë e mirë për shëndetin tuaj të venave, që mund të sjellë rezultate më të mira në higjienën tuaj. Një studim tregoi se disa ilaçe bimore kanë efekte të mira pozitive në simptomat e venave tuaja, siç mund t'jeni ndjen ngërçet ose këmbët të shqetësuara. Suplemente dietike si ekstrakti farave të rrushit ose një bimë quajtur Gotu Kola njihet si një trajtim i mirë për venat me variqe. Bisedoni me mjekun tuaj përpara se të përdorni suplemente bimore për të siguruar që këto produkte nuk do të ndikojnë në reagime alergjike në trupin tuaj. Gjithashtu aktiviteti fizik është shumë i mirë për personat të cilët tashmë vuajnë nga shqetësimet e tyre të venave. Aktiviteti rregullt fizik është çelësi i trajtimit për shumë probleme shëndetësore në rastin e venave me variqe, veçanërisht ato të diagnostifikuar në fazën e hershme. Aktiviteti fizik është një masë mirë parandaluese, megjithatë mos u zgjidhni një stërvitje që ushtron shumë tendosje të këmbët tuaja. Vraponi zakonisht në një mënyrë të lehtë, pasi vrapjen nuk rekomandohet, dhe për çdo ushtrim që nxit qarkullimin e gjakut në këmbë është i mirë dhe trajtimi efikas ndryshon edhe mënyrën e jetesës. Ndryshime në mënyrën e jetesës mund të jenë një rol kryesor parandalues në shqetësimet tuaja, të cilat mund të lindin edhe komplikacione nga më të ndryshmet. Shmangni mbajtjen e takave të larta në periudhat të gjata kohore. Mos i largoni këpucët e preferuara me takë, por mos kaloni gjithë ditën mbi to. Takat e ulta tonifikojnë muskujt e pulpave dhe ndikojnë që të lëviz gjakun nëpër vena. Masazhimi i butit këmbëve gjithashtu mund të lehtësojë qarkullimin e tyre dhe të lehtësojë dukjen e venave. Masazhi ndihmon në qarkullimin më të mirë të gjakut në trup, sidomos në këmbët tuaja. Teknika kryesore për masazhimin e venave me variqe është që t'jetë i butë, të shmangë presionin me gishta në venat të mëdha dhe shtrëngimet. Për venat të mëdha, qëndroni larg nga lazeri. Një nga trajtimet më të zakonshme mjekësore për trajtimin e venave tuaja mund të jetë edhe përdorimi lazerit, por në disa raste ai nuk këshillohet. Në venat e variqeve të mëdha duhet të kërkohet një vëmendje e duhur mjekësore dhe konsulta e duhur nga mjeku për të bërë trajtime të duhura në shëndetin tuaj të këmbëve dhe për të evituar gjithashtu edhe komplikacionet e tyre. Venat mund të krijohen për shkaqe nga më të ndryshmet, por ju mund të përdorni receta natyrale të cilat mund t'ju ndihmojnë shumë në këtë aspekt. Variqet kanë tendencën që të krijohen dhe të zhvillohen dhe të ndikojnë gjithashtu në funksionet të mëparshme të trupit tonë. Venat janë struktura të buta që kur muret mbrojtse, ushtrojnë zakonisht zgjerime në kohën e tyre, mund të krijojnë edhe shqetësime të forta në shëndetin e këmbëve. Për në këto raste, konsulta me mjekun është gjëja më e mirë që mund të bëni. Ju mund të trajtoni problemin tuaj edhe në kushte shtëpie duke ndjekur këto trajtime të thjeshta, të cilat janë alternativa më e mirë në shëndetin e këmbëve. Farat e domates mund të jenë një zgjidhje efikase në lehtësimin e venave tuaja. Pjesa e brëndshme e domates përmban elementë të cilën ndihmojnë në lehtësimin e venave të zgjeruara. Lueni këmbët me këtë përbërje 4 herë në ditë për 2 muaj me radhë për të lehtësuar venat e zgjeruara dhe në rastet vërtet të rënda, këshilla e vetme është konsulta me mjekun. Vëmendje. Informacione në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë. Të mos së zëvendësoj në këshillat e mjekut tuaj ose ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor. Dhe nuk kanë për qëllim që të mbuloj në të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake ndër veprimet, ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin tuaj.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë të tu.